Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. U tha se ishte në gjendje të rëndë në Itali nga Covid-19, flet mjeku Pipero. Doktori i njohur Pëllum Pipero, i cili u infektua me Covid-19 vetëm pak ditë më parë, lajmin e ka bërë të ditur vetë Pipero me anë të një postimi në rrjetet sociale, ku shkruan se pas disa ditësh trajtimi në kushte shtëpie, tashmë është i çliruar nga virusi. Ai ka shtuar se edhe pse është i shëruar nga virusi, ka ende pak nevojë për pushim dhe rikuperim, kështu që ka zgjedhur razmën për 3-4 ditë pushimi. Në fund Pipero ka premtuar se do të përgjigjet pyetjeve lidhur me Covidin, ndërkohë që ka bërë apel që qytetarët të ruhen në maksimum. Postimi plot i Piperos, të dashur miq, pas disa ditësh pritjeje, mjekimi në kushte shtëpie, kujdesi kolegësh dhe interesimi e mbështetje pafund nga miq, shok, student, qytetar, politikan, shtetar dhe me dashurinë dhe kujdesin e veçantë të fëmijëve, bashkëshortes e veçanërisht miles, Klodit dhe Eneas, jam i çliruar nga kthetrat e virusit, jam COVID free, por ende më nevojiten edhe pak ditë pushime e rikuperim. Ndaj përkundrejt lajmit për klinika jashtë vendit, kam zgjedhur ajrin e pastër të razmës për 3-4 ditë dhe të hënë shpresoj të jem në krah të kolegëve të mi të palodhur në spitalin e sëmundjeve infektive. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.